Mirë kthehemi në studio, ndeshi e bukur e luftuar, fiton Tirana 3 pikë të rëndësishme me Ermal Tahirin Lirimzallën dhe Sulejman Starovën. Do të diskutojmë këtë sfidë, vigjilien, natyrisht edhe prag sfidat e tjera që pas pak nisin big match Partizani Egnatia por edhe Teuta Skënderbeu. Ermal, fitore Tiranës. Po, po na bëhet e bukur kjo ndryshimi rezultateve, duke filluar edhe nga java kaluar edhe shti, nga 2-1, 3-2 për Tiranën. Tirana Kuksi filloi mirë ndeshjen për vërtetës pjesën e parë, shënoi dy herë në avantazh me Tiranën, që nuk është e lehtë edhe për vendin ku është Kuksi. Megjithatë e rriti Tirana pjesën e dytë lojën dhe për mendimin tim gjithë Chelsea dhe Kyçi fitores ishte futja e Patrik në fush, që i dha një tjetër ritëm Tiranës me shumë vështirësi Kuksi për të mbajtur shpejtësinë edhe zgjuarsinë e Patrik. Dhe kështu që edhe penaltin që mori, e shënojnë gol dhe e kalojnë avantazh 3-2. Fitore shumë e madhe dhe shumë e rëndësishme për Tiranën, përsa i përket ecurisë dhe vazhdimësisë kampionatit. Starova, 3 pikë të Tiranës, le të themi mënyra se si shkoi. Fakt është që të dha përshtypjen që Kuksi ishte predominant pas një avantazhi, por jo, rikthen përsëri Tirana, forca e karakterit apo një reagim i ekipit. Apo që doj Kuksi në loj, pjesën e dytë? Shiko, kjo kishte një nesër e vështirë për Tiranën edhe për Kuksin në vigjilje të takimit. Një kohë kur Kuksi të duhet në pikë për mbi tezë, kur Kuksi ka ndryshim trajneri në stol, ka një atmosferë që e dimë gjithë që ndryshon kur vjen trajneri, etja për të marrë pikë për rezultat, kjo është tonë të vështirësinë e Tiranës që vjen me moral jo të mirë, vinte me moral më të mirë. Edhe Kuksi praktikisht pjesë e parë ishte Tirana e përsi territoriale, për i edhoj edhe zotrim topi, por vështësit mdaje për të kryu raste për gol. Dhe ndërkohë që faqen për sërit metat në fazë defensive Tiranës, pëson dy gola, e Kukshi nuk ishte për arsyet që do themi dhe më vonë, nuk e rujti 2-0-shin, sepse nuk i shfizoj gabime dhe Tiranës i shkojnë 2-0. Më pas pasaj loja, Tiranës kishtë qatum të gjë, Kukshi u këthy shumë braba. Momenti penaltis ktheu moralin e Tiranës që barazoi lojën. Në ato momente që barazoi Tirana humbi disa raste, edhe gjithë pjesa e dytë flet për Tiranën pse. Kthimi Kuksit çoi në këtë superioritet Tiranës që prodhoi raste që quan edhe në penallti të akorduara me VAR. Kjo është e vërtet, në pjesën e parë Kuksi luajti një futboll shumë të mirë. Ishte i më i organizuar, më i vendosur në fushën sa Tirana. Tirana vërtet që kontrollonte topin, por nuk ishte në vijën sulmuese ata agresivitet që kërkonte ndeshja. Në pjesën e dytë pati ndryshim shumë të madh, jam dakord me Ermalin, e tham dhe në hyrje të emisionit që Patrik është një vlerë e shtuar për Tiranën, unë e theksova këtë. Dhe ai e tregoi sot në fushën e lojës, megjithse për mua humbi një rast që në përgjithësi lojtarët që duan të peshojnë shumë në skuadër nuk e humbin atë rast. Një gol shumë të pasur pak përpara se merrte dhe ekzekutonte 11 metrin. Gjithsesi unë mendoj që Kuksi luajti mirë sot. E humbi ndeshjen, por tregoi vlera të një skuadre që kërkon të sakrifikoj për të shpëtuar nga rënja e kategorisë. Ndërsa Tirana, për mua, është në amulli, ndoshta do na qartësoj, megjithëse fitoi, ndoshta do na qartësoj trajneri Amati se si është gjendja dhe situata, por Tirana është një skuadër nga e cila pritet tjetër mas, tjetër pesh, tjetër vullnet për ta fituar ndeshjen. Unë mendoj që në rast se nuk do të ekzistonte VAR-i, Tirana do të kishte vështirë të fitonte sot. Por VAR-i është ai që përcakton shumë qartë drejtësia definitive e rasteve, kështu që në një histori. Është era e dytë që i ndodh Tiranës, mbaj mend në kohë të shkurtër me Dinamon e kthen nga një disavantazh, edhe pse ishte 2-0 me Dinamon dhe e kthen përsëri dhe sot. Sot ishte 1-1. Po, ishte edhe 1-1, po, me që kaloi prapë Kuksin avantaj. Fakti që theksoj Sarova që utëroj që Kuksi, Shërbeu, e kapi Tirana si objektiva, po Tirana aty i bëri dhe të parën dhe dytën. Kuksi, për mendimin tim, në bas golit barazimit të dytë, u shpërbë për një kohë rreth 15 minuta, që u pësoj dhe golin e tretë. Ajo ndoshta ishte pjesa që Tirana u duk që po sulmonte dhe kishte raste qoftë me Patrik, qoftë me Abazan për para.
Këtë nuk e kuptova pse ato 10 minutat e ndryshimit të Kuksit, Kuksi ishte në ekuilibër, pavarësisht se Tirana mund të kishte qarkullimin e topit, po Kuksi ishte në ekuilibër dhe në gjitha dy luftimet dhe ishte shumë e vështirë për ta çarë në mbrojtje Kuksin. Ato 10 minuta ishin shumë definitive. Edhe ndrimi i Endri Muratit me Reçin. Po, me Reçin. Direkt pas atij zëvendësimin e kemi një spostim të lojës në mbrojtje të skuadrës së Kuksit. Nuk e di pse ndodhi ajo, në kohën që ishte në avantazh. Ndoshta ishte i dëmtuar në gjithë. Kjo vetëm me pyetje, se tani jemi siguri, jemi sigurt që nuk është se ka dhënë urdhër më këtu, nga herë detyro. Jo, jo, të kthej vetë loja. Ose psikologjia, ose psikologjia e psimit golit dytë. Po praktikisht problem ke Tirana është kjo, domethënë që tash ti këto kjo fitore ka qenë mirë për Tiranën, i ngredhe moralin dhe ka kohë që tregulloj këto defektet që po i çfaqja për javë. 12-0 ka qenë Tirana, ka qenë në gjysmë në fushës së Kuksit gjithkohës. 2-1. 2-1. Që nga fillimi deri ke dy golat që psoj. Rezultati 2-1. Zotrim Topi e përsi territoriale pa kriju do të rast sepse Kuksi po mbrohej. Çfarë vjen ajo përsi sa? Jo, po them çanodhi tash se ti që të vazhdosh bësh presionin, ka vështirësinë vet ku të morë skuadra apo jo. Një skuadër që lufton shumë për pikë etj etj. Fakti që Tirana si marrin pjesë, ja, kemi prapë për Gjonin. Për Gjoni është lojtar, është mbrojtës i majtë i repartit, i cili nuk ka sulm që mos marri pjesë ky lojtar. Kujtoni golin e parë të Kuksit. Lojtari futet nga brenda, i pa shoqëruar nga lojtar, pa lojtar, del pak diagonal me Hoxhallarin, që është mbrojtës i qendrës, edhe më të majtën bën golin. E njëjti gabim i të kej dyti, krosohet nga fundorja, Kuksi, dy lojtarë janë në dy kundër tre, edhe pson golin. Mirë, këto janë momentet që Tirana, domethënë, e animoi shumë ky rezultat, se nuk është kollajsh, është një fitore morale, sepse nuk është kollajsh fitosh jo me Kuksin, por çdo skuadër në transfer. Me këtë si është trungu kampionatit që duan pikë këto që rrezikojnë rënien e kategorisë. Kjo është e vërtet. Reagimi Kuksit në pjesën e vet për pas mënyrës si shkoi ndeshja ishte agresiv sot me dorën e re me trenerin, them. Po, shumë agresiv, unë thash, prandaj edhe ai kishte zgjedh këtë 11-çe. E luti shumë i ngjeshur mbrapa në dy luftim, në çdo dy luftim, pressing lart në të gjitha dhe mos më të them dhe të vërtetën. Ishin 2-3 gjëra pikante që e dënuan Kuksin. Qoftë në gol i parë me problemin e portierit prapë që ja dha se ndoshta Tirana nuk shënon të gol. Të kërkojnë gjithë se në shtrëngon ku a shkoj me Olc Stujani, në shme Jula Ahmatajnë, po Olci? Po, Qarqani. Ahmata i uri me përfitoren, Tirana reagon dy herë në disavantaj, por arrin të shënoj tre gola, i knaqur për paraqitjen dhe sigurisht për tre pikat. Jam shumë i knaqur sepse me të vërtet nuk meritoshim që të meshme ato dy gola, pavarësisht se duhet të shikojmë dhe duhet përmirësohemi në repartin e mbrojtjes, mënyrën e koordinimit dhe mbrojtjes e zonave të rrezikshme, sepse kampionati do vi duke u vështirësuar dhe gjithmonë kundërshtarët do japin maksimumin, siç dha dhe Kuksi sot. Maksimumin, ndryshimi trajnerit sjolli një grind në skuadër, jo sepse me trajnerin e parë nuk ishte kjo grind, por gjithmonë ndryshimet e trajnerit e japin këtë grind në ndeshjen e parë. Dhe patëm vështirësi, por si gjithmonë ne vazhdojmë të luajmë lojën tonë, të jemi agresiv, ta mbajmë kundërshtarin te gjysmëfusha vet, mundohemi të qarkullojmë topin mirë dhe të përdorim të gjitha mënyrat për të shkuar te goli. Edhe menduam që goditjet nga lart ishin ato që do na diçin fundimtar ku shënuan dhe golin e parë. Por fusha dhe terreni vazhdoi dhe rëndua vazhdimisht dhe për të luajtur futboll u bë shumë vështirë. Na duhet që të meshim hapësirat më shpejt dhe këtë strategji e përdorëm në pjesën e dytë që patëm disa mundësi për shënim goli që duhet i shfrytëzoshim më mirë, por terreni thash dhe herë tjetër nuk jep atë të shprehin cilësitë lojtarët ku i kanë. Kjo jam shumë i kënaqur nga skuadra, reagon në çdo moment. Vetëm kemi për të përmirësuar. Në futboll gjithmonë duhet të luftosh fort për të përmirësuar dhe për të arritur atë kolodimin e skuadrës ose atë skuadrën perfekte që duhet për të shkuar te objektivat më dorë. Studio. Erman, urime Juli për fitoren, ajo që do pyesja unë është kur u fut Patrik ndryshoi Tirana për mirë. Mund të jetë ky lojtar që nga fillimi se ka tre ndeshje që luan dhe shënon gol dhe mund të jetë pjesë e formacionit që në fillim. Nuk diskutohet që të gjithë lojtarët edhe ne kemi thënë më përpara që Patrik është një blerje për ne në këtë periudhë të kampionatit, por Patrik vjen nga një periudhë shumë e gjatë stopimi, është prej një viti që nuk, po thuaj se po mbush vitin që nuk aktivizohet nga dëmtimi që psoj,
dhe do t'i duhet më shumë kohë, sepse nuk ka gjendjen e duhur për përballuar më shumë minuta. Dhe duhet ta menaxhojmë mirë sepse ne nuk duhet ta dëmtojmë lojtarin, sepse objektivat e kampionatit nuk janë tani, objektivat e kampionatit janë në fund të garës dhe ne nuk dëmtuamim asnjë lojtar deri në fund. Po, Lirim. Juli Urim me përfitoren, megjithatë un prapë të shoh në hall, shoh skuadrën tënde që fiton me përmbysje, por shoh listën e lojtarëve që ke, shumë pak lojtarë Tirana. Shoh Stolin, vetëm jo, Patrik. Ne kemi deri diku shumë pak. Pra, në fillim ishin shumë lojtarë të Tirana. Në merkaton e qeshorit ishte një bum ke Tirana. Shoh sot shumë pak lojtarë. A janë të dëmtuar? E di ata që janë larguar, por për të dëmtuarit përveç Hoxhallarit. Hoxhallari është me kartona dhe kemi lojtarët e rinj që nuk ishte ndeshje për lojtarët e rinj sot, pavarësisht pra se në lojë kishim dy 19 vjeçar, si Metën edhe portierin që tashmë janë pjesë e formacionit të Tiranës, por kemi alternativa për ta përballuar kampionatin. Dhe mendoj që vetëm duhet të jemi kompakt dhe duhet të rrisim frymën e grupit. Ajo është arma kryesore. Juli, të lutem, këto janë detyra. Juli, këto janë detyra. Po mua nuk më duket normale që sa të bëhet një lojtar për të ushitur, ai ta shesim. Skuadra qëndron skuadrën. Në gjitha Lirim, të lutem. Në gjitha e kam, për mua kam në e hau. Po, jo shumë okej. Pavarësisht sot që kishim aktivizuar 4 mesfushorë në fushën e lojës, nga fillimi, mendojmë që gjithmonë i kemi zëvëndësimet në mesfush. Në sulm, sot zëvëndësuam pothuajse të gjithë linjën e sulmit, dhe pa diskutim që kemi lojtarë që bëjnë 2-3 pozicione, si që Agjiu mund të bëjnë një herë mbrojtësin e djathë, dhe kemi një grup prej 15-16 lojtarë që janë me eksperiencë tashmë. Por kemi edhe djemë të rinjë që dum t'i japim ekipit atë që ka nevojë Tirana për një frym të re që të ketë garanci për të ardhmen. Mirë, Juli, faleminderit. Suksese në suksesin, ë? Mandete, po. Jo, okay, mirë. La shtrëngon koha. Duhet më mirë kuptosh. Tarova hedhi më njëherë informacione sapo të kemi gati lidhjen edhe me Çelën, me Kuksin, më pas koha shtrëngon në mënyrë të frikshme. Edhe për shkak të orareve sot do të kemi edhe një lidhje me Gjianin, por edhe Partizani e Gnatia pas pak. Partizani e Gnatia qirkon porta Atanaskosi dhe adroi nga krahët Sembene, Sota, Rapaj, Maget, Ismaili, Cara i ta ipin mbështesin Mensa, përsëri Skuka në stol, Ermal Starova, Rapaj, Maget, Ismaili, hyrja e Ismailit dhe Ismaili Lutajri. Blerja e Dimrit dhe qendra e mbrojtjes që siç duket më e stabilizuar Sembene, Sota. E stabilizuar. Ai është problemi i Partizanit për të rrugullu. Është një ndeshje shumë interesante, sepse pikët nuk është se është më tepër morale, e Gnata për tregu që unë jam ajo që meritoj vendin e parë, Partizani për tregu që ne jemi pretendentë me dal kampion, pavarësisht se juni jeni përpara, luan shpirt vet, edhe i këneshi që ka tre rezultate, kështu që kuriozitetin fillim është kjo skuadër, pastaj shohim individet. Për shohim individet, s'ku kanë titullar në Shkodër përsëri në stol sot. Ndoshta ka menduar ta aktivizojnë nga stoli, e di që po përballet me skuadrën më të mirë. Gjithsesi unë do isha që Skuka të ishte në formacionin e parë, varet nga gjendja e tij se si ka shkuar në këto ditë, e din më mirë natyrisht trajneri dhe stafi i vet mjekësor. Dua të them që Skuka, sido që të jetë, për mua është fenomeni Partizanit në vazhdimsi. Mirë, shohim dhe formacionin e Ignatias, nëse kemi Olcin e rezaurojmë edhe lidhjen me Çelën, më të marrim dhe opinionin me trajnerin e Kuksit, në të kundërt kalojmë tek formacioni e Ignatias, natyrisht ky miksim edhe për shkak të kohës pas pak është kryesfida, po e kemi. Olci, ecim. Të ndihmojmë. Çela, vetëm një sekond Çerçangi, më pas një problem. Ska problem. Çela, keni debutuar jo me rezultatin që donit, por gjithsesi u pa qartë që përgjatë gjithë lojës që Kuksi reagoi, kam përshtypjen që ju përgjigje dhe kërkesave tuaja. Po, nuk do ta nisa këtë intervistën time të parë pas rikthimit në Superligë për problemet që u shfaqën gjatë kësaj ndeshje në nivel gjykimi. Unë kam 3 ditë që kam marrë drejtim të ekipit. Patjetër që këto 3 ditë ka qenë intensiv për mua, sepse ne kam parë ekipin e kisha parë në përgjithësi, por u mundova të hyja në detaje, ta shihja edhe veçanti.
pra ndeshje ndryshme apo situata veçanta. Kush janë ato gjykime? Duke parë që ekipi është i brisht, është një ekip që gjatë gjithë kohës ka gabime të shumta individuale. Mendova të ndroja dhe sistem dhe mënyrë loje sot. Unë mendoj që ekipi e përfiti mirë atë që kishin punuar këto 2-3 ditë, sepse siç e thashë në mënyrë e re loje, pra bëm golin e parë, u barazuam, shënuam golin e dytë, ishte një penalti shumë e pastër për 3-1. Që më mërmej apo të ishte dhe në penalti ose për që që ku më varë, nuk do ishim duke folë sot tu për një humbje të Kuksit, po për një fitore. Pas ta episodet e tjera i pat vetë, më thënë çdo gjë që kohesh nga ana jonë që kohesh më varë, kurse episodet që ishin favorin tonë nuk çekoheshin. Sinqerisht nuk mund të them që ishin gabim apo mirë, sepse nuk i kam parë. Mundoha tani të shikoja, por nuk mund atë shifja dot, kështu që si ndeshje e parë jam i kënaqur nga ekipi, nga grinta, mendoj se çuna dha maksimumin. Patjetër pastaj që koha nuk premton, na duhet të fillojmë punën. Grupi ky është, pra me këtë grup do mundohemi të bëjmë maksimumin për ndeshjet e tjera. Studio. Po, Ermal. Çela, koha shumë e shkurtër edhe e marrjes së ekipit për të ti ndryshove dhe sistemin sot, por ajo që pash unë ishte që deri në psimit golit dytë ishte në ekuilibër shumë mirë, qoftë në mbrojtje mes fushës dhe në sulm. Mbas golit të dytë patët një 10 minutë që u kthye dhe gjithë ekipi mbrapa, mos ishin lojtarët që u kthyen vet apo se patët një humbje dhe një çdis ekuilibër që psuat dhe golin e tretë. Kjo ishte pjesa që luajti rol shumë tek Kuksi. Po, Çela. Në momentin që morëm atë penalti që ju besoj se keni parë gjithë vet, ekipi ishte në ekuilibër, patëm episodet tona për ta mbyllë ndeshjen. Me atë penalti ekipi u çekulibrua, sepse lojtarët e dolën nga detyra dhe u bën emocional. Kjo ishte edhe arsyeja pse u futa dhe në fushë, mora kartonin e verdhë, nuk kisha asgjë fare me arbitrin. Fola me lojtarët e mi që të futeshin sa më shpejt në ekuilibër, sepse ne dim që janë çuna të ri, nuk kanë eksperiencë dhe çekulibrohen shumë shpejt, janë shumë emocional. Është dhe ky problemi që ekipi ka, me sa unë kam kuptu, gjatë ndeshjeve që kam parë. Në parime është një ekip fal pa tjetër, kam punu me një trajner shumë të mirë. Në parime është një ekip i edukum, është një ekip që përgjigjet, që dhe në fizike, por kam probleme pas tranzicionit negativ në presingun në përzona. Kështu që aty në aprishen komplet linjat pastaj, edhe hasin të shregullime. Kjo ishtë, kështë e golit tret pastaj, pat mirë, ishte një topi gjatë, 50 metra, në një topi gjatë 50 metra, pa tjetër që u deshte të kërkojësht, pa tjetër një shkallëzim më i mirë i mbrojtjes. Kjo është diçka individuale, sepse është vetë intuit e lojtarit që parashikon kohën edhe hapësirën. Mirë, faleminderit, suksese, Emiliano, ndeshjet vijim, kthehemi, koha shtrëngon, natyrisht e morëm për opinionin e trenerit të Kuksit, pas pak me shumë shpejtësi të Gjiani që t'i japim kohë, kanë mbetur pare pak minuta pa informacion e Partizanit, hedhim dhe të Egnatias, ne ka që paralelisht të luhet edhe Teuta Skënderbeu, hedhim informacionin e Egnatias, apo të kemi dhe lidhjen gati me arenë demave, Sheri në port, Ndreca, e Fanga nga krah, Gjemajli Malota në qëndër, Fernando Alexi Zeynullahi, Ibrahimoglu Spahiu Montenegro. Të gjithë blerjet në fush, i gjithë arsenali rëndër, mal titullar. Edhe ndryshim sistemi, jo me tre mbrapa dhe me atë qëndërmojtësin, ka vu dy qëndërmojtësat, Gjemajli Malota, Ndreca Fangaj, Alex Zeynullahi Fernando dhe Ibrahimoglu me Montenegro, janë dy lojtarët që shënuan gol javën e kaluar, janë futur në formacion, e tha trajneri që do bëhet rotacion dhe do ndryshojnë lojtarët, edhe aso të sulë, po kjo është mendimi, janë lojtarët ndoshta më të mirë në këtë moment për të luajtur me Partizanin. Saruba, gjithë arsenalin për të parë dhe këtu, kuptoj, është ndeshje të testi. Të gjithë këto që tha Ermani, është formacionit tip i Egnatias, me gjithë Spajion dhe të shi kuriositeti është ke Montenegro dhe Ibrahimoglu, Turku, sa
do kenë kohë për të përballë Final Four për të gjithë formacionin më të mirë. Kur Jose vjen informacion pasaj. Kjo është e vërtet. Lirim, tani marrin minutat e plota që nga minuta e parë, një sfidë delikate. Shkojmë tek Albani, nëse kam Gjan, të kërkoj ndjes sepse do të duhet të ngjitesh, po jepi zjarr. Duhet të ngjitem me patjetër sepse skuadrat janë futur brenda, sapo kanë përfunduar nxemjen, janë futur koridore për të bërë gati për zbritur në këtë super sfidë të kësaj jave që çuditërisht në përballjet e fundit në kampionat ka dhuruar barazime 1-1. Partizani e theu pak të duke mundur për Superkup, por Egnatia është aty duke treguar me diferencë jashtëzakonshme pikësh. Do thosha që është kthyer vërtet në problematike për Partizanin gjetja e fitores e mundësisë për të fituar. 10 javë ka dominojnë barazimet. Një humbje, një fitore që është shumë pak për ecurinë e Partizanit, ndërkohë që sot ka një test rëndësishëm që besoj nëse e kalon do ta ngop me besim të plot. Shumë solide, shumë të qetë duken dhe të drejtuesit e skuadrës Egnatës me cilët bisedova para pak dhe që janë të bindur dhe që mund të kenë bërë dhe goditje të dhura në këtë merkato dimri. Teksa mund të them dhe i lajm tjetër që është edhe me molla në dalje nga skuadra e skuadrës së Egnatias drejt Rumanisë katërit dytë. Po ashtu Mehmeti që diskutova me të ka një problem kavile do jetë i pamundur dhe Murata që do të jetë në tribunë sot për shkak të kartonave. Kaq okay. Në vetëm pak sekonda dhe pak minuta. Ok, Alban me vrap, pas pak në MCN me ty, Partizani Egnatia kthehemi në studio, sfidë delikate, në minutat që kemi të lutem formacionet e Teuta Skënderbeu, në MCN 24 vjen kjo sfidë, natyrisht na duhet të nxitojmë edhe për efekt orarit të sfida e mënyrë që teleshikuesit të pozicionohen ndeshjet që duan. Teuta me vatën në portë, sërish vatën ka zgjedhur Martini, Kotobelli, Kruja, Gjini SG, Loci e Daja, për parambrojtjes Qyrbi, Arifi e Peposhi, që luajnë me dacin e vetëm në sulm, nuk shoh Faust, Argentinasin. Martinin, edhe Daja është në formacion sot, edhe Daja në fundit sistemi. Edhe Daja në formacion. Kështë ndoshta e ruan, dhe shon... Edhe ka lutë dhe ka ndryshu të sistemin, 4-2-3-1. A? Kërruan. Ruan për pjesën e dytë Argentinasin, Faust, ose... është gjatë javës ka marrë formacionin Daci. Meritonë i me Luit. Luit në formacion dhe zgjerë. Dakord, nuk përse. Se s'ka ko me... E drejt, për fakti është që edhe prishmërit e mdha janë edhe tek i aji investim, që është i Argentina, si të edhe informacionin e Skënderbeut, në dryshë shtrëngojmë në kopë, shojmë edhe korçarët cilët erdhën, fituan Erl Benja me Tiranën, formacionin e Skënderbeut, se si luan sot në këtë fush, jo pak të thjesht me Teutën, e ku natyrisht do duhet që e ka me detyrim me përcaktim që të marrë fitore. Kemi informacione Korçës, në të kundërt duhet ta mbyllim tonin, të lutem dhe më një herë direkt në publicitet dhe në startin e ndeshjes. Dervishaj në port, Zen Ullari e Gërço nga krahët, Prençi e Dumfur në qendër të mbrojtjes, Juri Anaqi e Liço, për në mesfush në sulm Nikaj Franklin dhe Rashica. Lirim. Atëherë këtu është larguar Frashëri, bile është larguar komplet nga skuadra, nuk është më pjesë e Skënderbeut, dhe është Gërçi që do të luajë në krahun e djathtë. Skënderbeu drejt Vlorës. Po, Skënderbeu ka një ekip simpatik që luan mirë në oscilacione në rezultate, por mbahet në përballjen e sotme. Në fakt Skënderbeu nuk i ka ecur kur me Teutën. Ka një mungesë. Në përgjithësi si ka ecur me Teutën, Teuta ka qenë fitimtar, kjo ka ndodhur edhe para pak ditësh në Kupën e Shqipërisë ku Teuta fitoi 12-0. Ndoshta sot do jetë një përballje që do japi rezultatin e fushës. Mirë, do të bëjmë analizën e plot në përfundim të sfidave, pas pak pra nga Arena e Demave me Alban Gjanin në koment, Partizani e Egnatia në MCN, dhe në MCN 24 me Gent Alinanin nga Durrësi, Teuta Skënderbeu. Rikthehemi bashkë në përfundim të sfidave, çojmë se ç'do të prodhojnë edhe këto takime në këtë javë të 22 në Abisnet Superiore që nisi me fitoren e Tiranës Kukës 2-3. Shikim të këndshëm.